Mirdita shok, mirdita shoqe, mirdita dashamirë të radios dhe televizionit Klan Kosova. Mirë se po takohemi këtë ditë para fundit kësa jave. A duhet me ullë qmimet? Po, vallajn, shumë duhet me ullë, se me të vërtet të për një ditë. Gjdo ditë që shkojnë market, me ble diqka, e shosi ka, ju ka një artiku për për ma shumë, veç po rritëm, qmimet po rritëm, po befasona dhe vetë. Çmimet duhet jenë të përputhen së pakun proporcion me artikujt, me çmimet, sidomos me rrogat ose me tardhurat që gravitojnë Kosovës, se dikush nuk e ka lënë 200 euro dhe i duhen për ekzistencë 400 ose 500 euro, atëherë çka bëni ti? Unë e them, mi u çmimet duhet ligj i fortë. Ligj i fortë, po. Inspektorat mos më kon korruptun, se e zën keq, e dënon një 500 euro, ai nuk lodhet. I merë 500 euro. Po. E kur ta ka ligjin e fort, kja djek shullin, a i s'ka qërë pa kripunin si duhet. Pa. E qërë. Pse, në përëndim, këto gjane nuk ndovit. Pse o ligji fort, i tutët ligjit. Se ku po rritët nafta, se rritët me njerë taksimetrën edhe shmime tjera, se lidhët me nafta. Po. A mos vëglohet nafta, përsa... Taksimetrës nuk zvëglohet, që të rënaj. Po, si me taksi ndodhë me krejt gjanë. Po, njejtë sistem, është veç e lidha paka shumë me punën të që te e bëndjes.